Dashi, dita e sot me mund të sjellë zgjerim dhe prosperitet të mrekullueshëm për ju nëse jeni të gatshëm të bëni kompromis dhe të punoni me të tjerët, diçka që nuk duhet të jetë shumë e vështirë për ju. Mbani sytë hapur ndaj asaj që ju rrethon në vend që të qëndroni të mbyllur vetëm për një çështje. Demi, nuk po ndiheni të sinkronizuar me punën sot dhe mund të pyesni veten nëse jeni vërtet i destinuar të bëni punën që po bëni. Mos merrni vendime të nxituara. Dita sotme mund të jetë një pike ullët për ju, por kjo nuk është një arsye për ta hedhur poshtë. Binjakët. Planetët janë në vend që ju të bëni përparime të mëdha në punën tuaj sot. Ekziston një shkallë lartë energjie në ajër që mund të shfrytëzoni thjesht duke i bashkuar pjesët dhe duke i punuar ato në avantazhin tuaj. Prosperiteti ju pret. Gaforia. Energjia e ditës ju inkurajon të zgjeroheni. Mendoni shumë, kjo është koha juaj për të shkëlqyer. Aplikoni për një promovim ose një rritje në detyrë. Jepni CV-n tuaj në një kompani që nuk e kishit menduar kurrë se do t'ju punësonte në 1 milion vjet. Suksesi është juaj, përqafojeni atë. Luani, ju pret një mundësi e madhe dhe ju jeni katalizatori që mund ta realizoni atë. Mos prisni që marrveshjet e mëdha të bien në prerin tuaj automatikisht. Merni një iniciativë sot dhe do të mahniteni nga rezultatet. Ju keni burimet që u nevojiten për të pasur sukses. Virgjëresha. Gjithçka po shkon sipas planit sot. Përdorni energjinë sotme në avantazhin tuaj. Do të arrini çfarëdo qëllimi që vendosni. Fati do t'ju çojë drejt suksesit. Për sa i përket aspektit sentimental, sot mund të ketë zhvillime. Peshorja. Ju mund të ndiheni të lënë jashtë sot si një fëmijë në shesh lojërash që nuk lejohet të shoqërohet me të tjerët. Jeni të durueshëm. Përqendroni në projektet tuaja dhe pikat tuaja të forta. Do të vijë koha kur të tjerët do të luten të shoqërohen me ju. Akrepi. Gjërat të mira po ndodhin rreth jush sot, por për fat të keq ju ndiheni sikur nuk po ju ndodhin. Mos e detyroni veten të jeni diçka që nuk jeni. Jeni të durueshëm. Ky nuk është treni në të cilin duhet të jeni. Një prej tyre do të vijë së shpejti. Shigjetari. Aspekti aktual në lojë është i mrekullueshëm për zgjidhjen e nyjeve, tensioneve dhe barrierave brenda një marrëdhënie aktuale. Nëse të dy keni kaluar një kohë të vështirë kohët e fundit, atëherë përdorni këtë mundësi të shkëlqyer për të bërë diçka të veçantë. Britsjapi. Ju mund të keni një provojë unike dashurie me energjitë e sotme intensive astrale. Një person që mund t'ju kontaktoj përmes mesazhit mund të jetë interesant për t'u lënë pas dore. Me siguri do të dëshironi të zbuloni disa nga sekretet e tij. Ujori. Mjedisi aktual astral po ju inkurajon që të merrni një qasje më të butë e më të ndjeshme ndaj dikujt të veçantë në jetën tuaj. Lejojeni atë të jetë vetvetja dhe kjo do ta bëjë të ndihet rehat në praninë tuaj. Peshqit, ju mund të mendoni se keni takuar shpirtin tuaj binjak sot në ndikimin e ndërveprimit të sotëm të energjive astrale. Nëse jeni diku jashtë, mund të ndjeni se është një çështje dashurie me shikim të parë. Do t'i nënshtrojeni emocioneve të fuqishme, por mos e lejoni veten të rrëmbeheni shumë.